E përmendet paka shumë qeverisje në Prizren. Pse si pas jush nuk ka qeverisur mirë Zoti Askuka? Po shikoni, ka shumë argumente për të dëshmu se Zoti Askuka nuk ka qeverisur mirë. Dhe unë po i përmendi disa nga ato. E para, ka dhonë premtime megalomane në fushat në vitin 2017, dhe ato premtime që atëherë ka qenë ditun se nuk mund të realizohen. Ai ka pas disa dështime serioze. Nuk ka arrit të funksionalizoj parkun e bizniseve, edhe sot e kësaj dite, bizniset kanë problem me lokacion, me hapsin. Në anën tjetër, kemi pas një... Për parkun e bizniset e fajsen në opozitën. Po mas leti është... Sepse edhe herën e fundit e kalqu salën, apo jo, në mbledhën e Asamblesë Komunale Opozita, kur është hedhur në votim çështja parkut të bizneset. Shikoni, kryetari Askuka, para se marrë në pushtet, ka dhënë premtime megalomane. Ai ka premtuar shumë gjona. Natyrisht se gjitha problemet nuk janë krijuar në kohën e tij. Mirë, po premtimet e tij kanë qenë se ai për gjitha problemet do të ketë zgjidhje, edhe një nga ato probleme ka qenë funksionalizimi i parkut të biznesit. Tani, pse opozita nuk e përkrah kryetarin Askuka, është fakti, argumenti faktikisht se si kryetari Askuka është sjell në raport me partitë tjera të cilat tani më janë në opozitë. Do thotë ai nuk ka nguru që ti prish koalicionet në mënyrë të njëanshme me ato partitë që e kanë sjell në pushtet, edhe natyrisht ka qenë e pritshme se kur në mënyrë të njëanshme, për mos thonë arrogante, e prish koalicionin, normal që e humbë dhe përkrahje në asamble komunale, kështu që është pak a shumë normale. Pra nuk ka arritë të funksionalizojë. Vetëm që kur është interesi i qytetarëve, do të duaj partitë politike të mos e shikonin interesin e tyre, por të votonin një nisp, një projekt të kryetare të komunës ose të qeverisjes komunale, sepse në bazë realizimit të ati projekte do të përvindon të një komunitet i caktuar, qoftë i biznesit, qoftë i qytetarëve, sepse ato biznesit do të hapnin mendet të punës dhe ato do të punsoheshin qytetarë dhe familjarë të Prizrenit. Sikur që është edhe obligim edhe përgjegjësi e kryetarit Askuka që të jetë më i kujdesshëm në qasje ndaj opozitës, të jetë më bashkëpunus dhe të ndërtoj klim pozitive të kooperimit me qëllim të ngritjes së cilësisë së jetës në komunën e Prizrenit, gjë që ai nuk e ka bërë. Edhe natyrisht kur një kryetar i komunës sillet me një temperament theksuar, se nuk po duhet të përdor fjalën arrogancë, po më duket më gjithatë e rënë. Edhe i drejtohet opozitës me fjalë ofenduese, thotë të paftyr, nuk mund të pritet ndonjë reagim tjetër i opozitës.